shkodrë, ta që është një ndërstruktura që kemi investuar për ta kthyer në standarde bashkëkohore dhe për të moshuarit që jetojnë aty, edhe të 25 të moshuar, kanë kushte shumë të mira. Përveç gjithë ndryshimit që kemi të hapësuar për sa i përket aktiviteteve dhe shërbimeve që ofrojmë në të gjithë strukturat tona të moshuarve. Por sot jemi në shtëpi të moshuarve në kuadër edhe të vaksinimit të kombinuar, siç e kemi prezantuar, do të bëjmë vaksinat për sa i përket të gjithë moshuarve që jetojnë në shtëpitë të moshuar, publike apo private qofshin ato, por gjithashtu Përshëndetje, mirë se vini. Faleminderit. Ne pas pak në kushtet më shurëve në për Europës bërë nami. Në fakt neve kemi bërë një strategishën fillim duke i mbajtur stafet të mbyllura në shtëpinë, pra kemi dy në fillimet e pandemisë, dhe gjithë stafet e kujdestarve ishin të tëra të izoluar. Ka bën një sakrificë shumë të madhe. Përshëndetje. Respekte. Mirë se vini. Kjo është zona pas vaksinimit. Ndërkohë, është zona e vaksinimit. Gjyshe botër, të në përso. Personilit tjetër, edhe të kualifikum sanitarët tonë, njën të mrekullushën. Guzhina, ushimi që qyshën, në produktet dhe në inventu që në kini dhonë, dhe i dojë interesuat, edhe ushimi e shumë, shumë i mirë. Ullu. Për e dojë shumë, shumë, u bashkë qimë vishë, edhe të dojëm të në botën në rëllon të i prokë. Ajde, më të prokë, ullu, ullu. Ullu, ullu. E mi Për interesim shumë i malë, për ne, për më rajik, është i gjohë malë, është e dorë, ti e dhe. Ullë, prosë, ullë. Ne e kemë pas marak të punë, që që kushtet në për shpilët më shuar e të ndërshuar rinsishtë, edhe ajo që është më rinsishtë një për ne, është që ju keni mirë. Një kërëtitur dëshërë, gjitha janë, tu bëhet një punë shumë e mirë, që në momentin që ne kemi transformuar dhe infrastrukturët, dhe shumë të mëshuarve nuk mungon asë gjë, ka ndoma të tyre, me gjitha knishtet, edhe gjithë personeli që i shërben. Kjo dhomë është një dhomë dedikuar për shërbimet që mund kënë të mëshuarit, edhe... Janë 25 persona? Janë, po. Ndërkohë shëndet, me shëndet. Ndërkohë shëndet. Ndërkohë shëndet. Ndërkohë shëndet e mëne. Faleminderit. Një stafi specializum i kualifikum tonë edhe në atë përshëndetit tonë kuadrat. Rrush. Ndërkohë presim të shumë edhe të mëshuarit e tjerë. Faleminderit. Gjyshi duhet të ullës, në kodë të ullës, në kodë të ullës, në kodë të ullës, Për fond, gjithë bonuseve që ne kemi dhënë kryeministrës për gjatë periudhës së pandemisë për mjekët dhe infermierët, në periudhën e parë, për gjithë sakrificën që kanë bërë kujdestarët në gjithë shtëpitë të moshuare, por edhe në shtëpitët e fëmijëve, ne kemi vendosur edhe një bonus për ta, pra kanë marrë 500 mijë lekë mbipagë për periudhën. Mirë, ullë. Përshëndet, po. Ullë. Dhe tani mirë, ëh? Mirë, shumë falënderit. Ullu, këtu jeni mirë, besoj, edhe me kushtet janë mirë, a? Mirë jemi. Asgjë s'kam mëllon, gjithë kushtet, kemi gjithë në plëcojnë. Mirë, në mërën shënët i kemi. E të me kërë, dhe shtetë, dhe shtetë rohet. Janë të heqë. Këtë dështë. Mirë, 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 mir
Po, stafin ka qëndruar, stafin ka qëndruar brenda shkollës. Ka qëndruar deri në nis takon kanë qenë të izoluar bashkë me kushtet. I ndronin çdo një muaj sipas protokollit që na vinin nga ministria. Nga një shtatori shërbëm me turë 24 orë, po këto vazhdojnë të jenë të karantinuar. Dhe marrja vaksinës, sidomos për këtë moshuar të shtëpisë tonë, është një lëm shumë i mirë. Tani bësesh azili Shkodrës, bësesh Shkodra, bësesh e gjithë Shqipëria. Është realisht fat edhe arritje e madhe që ne nuk kemi pas goditje në shtëpitë e moshuarve, se në për Europë bënamin. Edhe kjo është sigurisht e lidhur me sakrificën e madhe të gjithë stafeve që kanë krahasuar veten bashkë me moshuarin dhe janë mbyllur si burr këtu. Edhe faktikisht kanë shmang të zinxhirin, se do ishte bë. Gjithë stafet janë qenë të gatshëm që ditën e parë që kemi thënë që duhet rritë izoluar për të shërbyer këtyre të moshuar, të gjithë kanë qenë të gatshëm për të bërë këtë sakrificë. Me shëndet! Falemderit, falemderit! Për të mirën tonë gjitha janë. Me shëndet! Falemderit! Sot mbaron, 25 simponi. Sot bëhen të tëra dhe fillon nga nesër të gjithë shtëpitë tjera. Gjesh mirë, gjesh mirë. Hajde se do të shkosh të zoma tjetër. Pa, sa të vishë. Shëndet për të mirën një për një javë, fikrin gjithë azilandë. Shëndet të tjetë. Po janë ka dhe tjera? Po në rrashë në qërë. Po janë? Po kemi në busat, në të në private, parë në qarë që tjera, parë në leshë, dhe në kërëtaj që në të ndjetë është në një në një në një. Kanë thënë që do vi unë e e vesi për nusë. Hajde, hajde, hajde. Kemi dhe këtë zonjën, kemi dhe këtë zonjën që dje kemi diskutuar, që se në parë kishtë shumë besim, sot e erdhe. Ashtu, o? Jamu që nga në të të reshe. Si e, kishtë besim? Ja. O normal, o normal. Në të reshe ka ka përshumë. Po me që bështë me tëllë ato të fëjtë që ka mërë. Normal. Beso dhe kontrolosh, po, të bëhe dhe mjere, të ashti e beson. Një dita, mosturi, vjeni, ullu, mosturi, mosturi, ullu, ullu. Kemi arë të bëjt vaksinën, shpëtovinë. Shpëtovinë është nga të siklet. Pa më rrë. Një nga një poshtë, marron sot. Jeni mirë me shëndet, këtu jeni kushtet mirë, ha? Shumë, po, shumë. Shumë, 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 shumë. E për në nërej bashkinë, të fjallet ja kënë të rëtu, pëtë mutu. Pa të janë, drejtojë, hozën e kënë atë mërë përushën. Po e qëmë? Atëve me sa të rojë. Për të njën e duktori, tani kënë atë mërë. Jeni mirë, jeni mirë. Respekta, jeni mirë. Kjo shpjet më shuave. Shumë e mirë. Po, shumë e mirë. Edhe për para një vitë e fatë e kemi në gurukej për fundu të punimet. Doj më shuar ka dhomën e vetë, ka mërë madhje dhe gjërët personale nga Vanessa. Dhe i ka kryuat të një ambientin e shpjet dhe gjithë ambientin e shpjet.